i nderuar kryeministri i Republikës së Kosovës zoti Albin Kurti, nderuar drejtor i zyrës për qeverisje të mirë edhe njerëz zoti Ajredini, nderuar ushtruesi i detyrës së ambasadorit të Zvicrës në Kosovë zoti Kristof Hyks, nderuar zoti Skënderi nga organizata Zëri i Rombe Ashkalimbe dhe Egjiptianëve, të nderuar deputet nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe shtetet e tjera, të nderuar të pranishëm. Jam e nderuar që sot të jem bashkë me ju në hapjen e këtij samiti, samiti të Ballkanit Perëndimor kundër diskriminimit racor, i cili është një platformë e duhur për ta ngrezë zërin ton kundër diskriminimit të çfarëdo lloji, por në të njëjtën kohë edhe për ta riforcuar përkushtimin ton institucional kundër diskriminimit racor në veçanti. Njohja e dinjitetit të lindur njerëzor, të drejtave të dhe lirive të barabarta e të patjetërsueshme sublimohet më së miri në deklaratën universale për të drejtat e njeriut, qysh nga viti 1948. Ndaj në këtë linjë duhet të ecim vazhdimisht, sepse ky është drejtimi i cili garanton barazi, gjithpërfshirje dhe respekt të ndërsjellë. Gjithpërfshirja e respekti e dialogu janë parakusht për një shoqëri të barabartë dhe të drejtë. Erjedhimisht janë edhe parakusht për zhvillim të mirëfillt, të dinjitetshëm e të qëndrueshëm të shtetit tonë. Shoqëria kosovare vërtet është diverse, ndaj në themelet kushtetuese tona qëndron edhe shpirti shumë etnik i vendit tonë. Shteti i Kosovës është ngritur mbi diversitetin e përkatësive të ndryshme, të cilat i japin forcë Republikës sonë. Askush më shumë se sa Kosova nuk i ka vuajtur pasojat e diskriminimit sistematik, në veçanti gjatë viteve të 80-ta dhe 90-ta, në kohën e regjimit të atëhershëm serb, prandaj është obligimi ynë që çdo ditë dhe secili prej nesh të kontribuojmë që në shtetin ton askush mos të ndihet i diskriminuar, e sidomos jo i diskriminuar në aspektin racor. Diskriminimi racor është fenomen që nuk mund ta ignorojmë, ndaj çasja e tij është vendimtare për garantimin e një shoqërie më të drejtë dhe më të barabartë. Ky lloj diskriminimi nuk është vetëm çështje e paragjykimeve individuale, nga sa ai shpesh mund të marrë konotacion shumë të gjerë dhe ta dëmtojë gjithë shtetin dhe shoqërinë tonë. Prandaj mobilizimi ynë i përbashkët kundër këtij fenomeni është përgjigje e duhur për ta luftuar dhe për ta çrrënjosur atë. Të nderuar të pranishëm, lufta kundër diskriminimit racor nuk është vetëm barrë e atyre që preken drejt për drejt prej tij. Është përgjegjësi e secilit prej nesh në radhë të parë si institucione, por edhe përgjegjësi e secilit qytetar që të luftoj diskriminimin e tillë në mënyrë që të sigurohemi që çdo kush që jeton në vendin tonë të ndihet i përmbushur, të realizoj potencialin, të manifestoj përkatësinë e vet dhe të jetoj e të prosperoj lirshëm. Me të drejtë pishtari të drejtave të njeriut, Martin Luther King Jr. ka thënë se padrejtësia kudo është kërcënim për drejtësinë. Prandaj diskriminimi ndaj secilit qytetar është sulm ndaj parimeve të drejtësisë, të cilat duhet t'i mbrojmë të gjithë ne bashkë dhe me ngulm. Përkushtimi ynë kundër diskriminimit racor duhet të përfshijë edhe edukimin, ndërgjegjësimin e mbi të gjitha dialogun e hapur. Ky samit është pikërisht në këtë funksion. Ne duhet të mësojmë nga historia jonë dhe të reflektojmë për vragat që ka lënë diskriminimi sistematik kundër nesh. Këtu duhet ta gjejmë fuqinë e kundërshtimit, duke u bërë mburoj për secilin që është viktimë e diskriminimit, e duke u bërë avokues të devotshëm për liritë dhe të drejtat e njeriut dhe kundërshtues të ashpër të përpjekjeve apo veprimeve diskriminuese mbi baza racore. Kosova është shtëpi e të gjithëve dhe të tillë do ta mbajmë gjithmonë. Ne duhet të refuzojmë indiferencën ndaj fenomeneve të diskriminimit, të ngrihemi kundër padrejtësive dhe ta shëndrojmë shoqërinë kosovare në model të respektit ndërmjet të gjitha përkatësive, qofshin ato etnike, racore apo të tjera. Ne jemi njerëz të lirë, ndaj lirinë e secilit po e garantojmë dhe po e mbrojmë nëpërmjet e veprimeve të tilla afirmuese. Të gjithë njerëzit lindin të lirë dhe të barabartë, ndaj ky parim duhet të jetë udhërrëfyes i çdo ditshëm ynë për një jetë më të mirë, për harmoninë ndërnjerëzore dhe për një shoqëri më gjithëpërfshirëse. Qasja jonë kundër diskriminimit racor në Kosovë është edhe reflektim i përkushtimit tonë të palëkundur për mundësi të barabarta, dinjitet dhe prosperim.
Prandaj, jam e bindur se krahas përkushtimit do ta gjejmë edhe forcën për të siguruar një shoqëri çdo ditë e më të drejtë, çdo ditë e më gjithëpërfshirëse. Ju faleminderit.